pa. Ore që erdhe, se nuk e di me këtë do e kisha pikë të verën unë. A e di se kush ma ka sjellme? E ke parasysh atë shoqen time, atë nga Laçi? Këmi. Këmi ajo që thuj Markete Milano. Ajo. Ajo ma ka sjellë. Shumë e mirë. 15% alkoholja, po më bëj syt mu. A, qash, është plot, është mirë. Kjo të ngrega në ajërmi. E, po ka të bëj edhe rushi, e? Ka të bëj edhe toka ku bëhet rushi. Po, edhe toka, po, edhe shishja, ka të bëj shumë. Shishja, po, e po. Shife. Sa më e thellë ti jetë kjo gropa, aq më e mirë është vera. Se kulla. A kupto? Po, shef, të se disha. A e di që edhe ajo aktorja, ajo, si e ka ajo me? Kush është kjo me? A mi ajo bjondja? Se di. A mi dhe ti që s'nje fas një më të ashtë si bëkshu. Aktorja mi ajo është vrava të tipin fund farë të filmit, që i topi. Po, super aktore ajo. Ajo, super aktore, po. Vetëm këtë verën pi. Qa thumi? Pa, e di jo? Të verën, a? Pa, se kam pa një Instagram. E, le këto mua të ashtë, po, më thuj që ku ishe djeti që sa apshe telin, a? A, dje, le, të ashtë le. Thonë drejten, s'po më rritën shpi fare, mora makinën, gjiro nga bloku, kotë vërdalosu, kotë të bo trafik. Së kështë që më bëmë, thonë drejten? Qa thumi, aha? Pash njonin. Ha? 2 metra i gjatë. Nuk di qa them. Kafsh, po të them, fare. Ti e di që aty të bloku rrinë këto krye qunat e Tiranës, e di ti? He, po. Aha, që ndonë e pastaj? Të komët aty, hapa gjamin, i thash, a, më zogu, po mu më vretë zotin me të lonë ty në komë mes këti shiu. Kur a shi djemi? A, po, rase a shi u fut makinë i pambaru fjalinën. Qa bundri që jam bërë këta qunat sotë, a? Në bëtë të mërë shën fare, po, e, su fut makinë aty, e, mora. Aha. Ja, më së shifa shë, ja, se s'kisha lek për hotel, di, isha holqëm. E qova, kam i cepa një nga lapidarit, e liqeni thatë, aty. Êshtë të rini mirë, në fakt, se tash edhe ndimër nuk zhytët makina, kupto, nuk ka balt aty. Mirë, bazament. Shpite shpet aty, i futa i cjaru me leprash. Gypë, e? Në shpi pëse. Knaqë. Një qa e bëmë, ma, duhet me shty. Ka Instagram kë? Ha, dhe bësh follow dhe ti? Ma të regoje. Ajde, ajde këtu ma të regoje. Ha, pas këti. E, shive qik. Casanova, Dubajt. Ha? Si që ka këmë. Thash, për? Thash. Ue, ma që qik të foto të plajit më këtu? Ma që dikë du të shofa të ju? E, ma ti, da, do me pa breshkën ti. Du të shofu. Shive. Ha? Ami, që ishe fashu? Me thonë drejten, vetëla ti pas ka të bo me jërë. O? Bali, bom. Që am bo gjithë quna ti soj sot, ma? Gjithë bom. Që am bo të quna? E, si më ta shipa e shok për ftyrë këta, me thonë drejten. Ja, si e ka qënë nga ftyra? E, pa shifi trupin në ma, shife nga koka e poshtë. Alam. E, qa i thu fare, ma, nuk di. E, po nuk e di, mërë të sot në telefon, se që më qështë e kam harru në makinë, ku di gjonë, se që kështë harru në makinë, nuk kështë harru fare, kush ishte e, kështë harru që kështë harru në këta dje. Jo, në masha me në, se që... Laura. Ha, më shpirë, e bleva spinacin. Ha, që qërë. Si e në mirë? Shkemi, si e? Matilda, e njef? Hajde pak tu. Qa ka, më shpirë? Së bën oferte spinacin? Gjeta këto në makinë. Nëse dilin ambrapa. O shpirë, po, që janë këto brek njerë? Ti i ke blirë këto brek? Po, atë kam thënë, ti është me i kujdeshëm, mos më lërë më bathin makinë? Nuk janë të mija, po të themë. Nuk janë të tuat? Po, kujt janë? Po, të kujt janë, po të themë, po të pjesë ty, të kujt janë këto brek, që gjeta në Serdile. Laura, i ka unë. E, ja, bësik ti, ja, pitë, gjë, po, i kujtëse, po, të qëqërojë, po, që jam tuja. Si që jam të mund të ajo, që jam të mund të ajo. Po që mërë të makinën dhja dhe e kikë ishtë në kajtë ashtë, që jam tuja, që që në i gjë. O Adem. Adem. Më prek. Jo, o Adem. Matilda, o Adem. Ja, Matilda. Gjigjo.
Ka qenë i gjithë një keq kuptim. Keq kuptim është? Po duat e di, përfundimisht do t'a lësh. Gjoje, gjoje, gjoje se ka ka ka. Mosu e dhe to, more. Janë të mija ato. Si të tuat? Janë Matildës. Të tuat këto, vesh këto ti. Jo të mijat, mijat. Janë dikujt që mora dje unë në makinë. Se... A, ka marrë njëri në makinë dje. A, kupton? Nuk kuptoj fare. Dje i kërkova makinën Laurës. Po, më kërkoj makinën lua. I thash, kam plakun smurë. Ka plakun smurt. Plakut janë këto? Plakut janë këto. Po jo, mi jo, nuk janë të plakut. Janë të atit që mora djenë makinë. A, ma shpirt, nuk janë të plakut. Ka pasi variant, dje dhe janë. Variant të makinën tonë? Zoti mat, o zoti mat, të që bukësua jo makina, jo në hip njëri. Ja, bëj halal, e disha që zdo ma leshe. Bëj halal farë, ja, ja, sta falë, këtë sta falë në botë, ta shi ti ke halë, unë t'jap makinën, e ti më hipën mu, loj, loj, njerëz ishtë makinë, e ku? A ty ku shtrit, vetëm atë demi im. A e në të rezitë? Ja, ta e tani, dim, ja, ja, se dhe shëndave ma demin. A e në të rezitë? I këta shë janë dhej, të lokali për balë aty, nuk vënohem. I këta shë. E. Po qaj ke këto shoqe, o zemë? Dhej, shoqe të mija ti, po, ti me këto skena, ti qaj ke këto skena? A jenë të rëzi? Ha? A jenë të rëzi, ma? Kërkojnë djesë. Po, unë i lodhë, qinë hale, gjithë ditën, nuk dhe, mo mos më halikë shumë. Nuk desha, ja, po, nuk desha ja. Të lëndoj, të lute, ja. Po, nuk desha. Do ikit është. Ku do ikësh? Ikit pi, birë se ma qove verën mas qafe. Ikit është. Mirë, kur të kthesh, ta bëj gjellën dati, pa mërë. Spinaq. Spinaq të ngrot, vetë më së vono. Burani. Burani të ngrot.